Përshëndetit e dashur miqtë dhe mirë se keni ardhur në UK Cookit. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim bashkë një mëngjes shumë të shijshëm. Është një recetë të cilën e kam dhënë dhe më përpara, por po e risjell me që tashmë jemi më tepër. Është një recetë e cila mund të gatuhet shumë mirë në fundjavat që neve na mbledhin të gjithëve së bashku. Kryesisht e vendosim në mes të tavolinës dhe e konsumojmë duke e ngjyrë me kafshit. Ju siguroj që nëse keni fëmijë të vegjël do ta pëlqejnë jashtë mase. Këtu në Turqi i thonë mbledhin dhe në recetën origjinale nuk përfshin as qumësht dhe as pastërma për sipër. Unë thjesht për ta pasuruar sepse kështu ma pëlqejnë fëmijët e kam gatuar në këtë mënyrë. Ngjason mara pashin tom, por ne nuk e përgatisim me lëng mishi. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të presim pastërman dhe do të kaurdisim në gjalp ose në vaj shumë pak, sa po t'i dali era. Sepse pastërmaja është mish i that dhe nuk duam që ta thajmë më tepër se ç'duhet. Sa e rrotullojmë një dy herë që ai gjalpi të marrë aromën e pastërmas, gjithashtu dhe fetat e pastërmas i kemi ngrohur pak. E lëmë më njanë dhe fillojmë të përgatisim masën. Në një tigan që nuk ngjit do të shtojmë 2 lugë gjalp dhe pasi gjalpi të jetë shkrirë do të shtojmë 2 lugë me miell misri. Mjellin e misrit do të kaurdisni derisa t'i dali era e mjellit, jo më tepër, pra nuk duhet që të ndërrojnë ngjyrë. Dhe për sipër do t'i shtojmë djathin kaçkavall të cilin e kemi grirë me rende. Djathi me të cilin përgatitet kjo recet është djath nga ata të cilet zgjaten së tepërmi, si i tipit mozzarella ose djathi që përdorim brënda kyne fes. Pasi ja kemi shtuar dhe i kemi trazuar një dy herë, i shtojmë për një herë një gotë me qumësht. Nëse djathin nuk e keni shumë të kripur, mund të reguloni dhe me pak krip. E trazojmë mirë e mirë derisa të filloj të mpikset dhe e dalojmë që e kemi gati kur për sipër fillon t'i dali pak gjalpi që i kemi hedhur brënda. Pasi ka marrë trashësinë e dur, si që shihni dhe në video, e fikim, përsipër mund t'i shtoni pastërma ose ndonjë lloj proshutë të cilën ju e preferoni. Unë përsipër e kam zbukuruar gjithashtu dhe me pak vezë. Pasi çdo gatim së pari duhet na e haj syri. E përgatitur në këtë mënyrë, kur e vendosim në mes të tavolinës, të gjithë tentojnë që ta marrin një pjesë për ta provuar. Ju siguroj që do t'ju pëlqej shumë dhe do të kënaqeni nga një mëngjes ndryshe. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos harroni të jepni like dhe ta ndani me miqt tuaj. Ju uroj të gjithëve një fundjavë sa më të këndshme. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpi tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë të gjofshin.